Ne në mbledhën e Komitetit për Politikën Financa kemi insistu që ta kemi vendimin me shkrim, sepse fjallë të merrera, ne dojmë të kemi të siguruar që këto pika dhe gjithësisht sektore që flitet për planifikim hapsinor do të jetë në drejtorin tjetër, e cila udhëhet nuk udhëhiqet nga Liburna Liu, po siç është thënë përpara, unë nuk e di pse shty kjo puna shumë edhe në buxhet figuron edhe gjithkohon, domethënë është vetëm një vendim i nënshkruar nga kryetari. Pra ta kemi diçka në letër nga kryetari, nëse duhet edhe sot presim e marrim një pauzë gjysore një orë, nëse nuk e kemi diçka me shkrim, ne nuk do t'i trajtojmë këto pika që këtu, që kanë bëjmë me urbanizmin. Nëse marrim me shkrim, natyrisht do t'i trajtojmë, edhe pse edhe na tras mendoj që është janë shumë pika të randitës dhe sigurisht kësa onës duhet të vazhdoj 2-3 ditë, po aty s'ka problem, në mund të merëm i vesh që të vazhdojmë për 2-3 ditë seancën, por sot nuk do t'i trajtojmë pikat nëse nuk marrim diçka me shkrim, nëse marrim me shkrim, atër s'ka problem. Atëherë, zotni kryetar, qenë ka blokuar qyteti, si atëherë drejtoria urbanizmit selektivisht ja pleje, ku s'ka plane, ku ka plane, si peja ka to leje, por shumë e vërtetë, Enver i Bishin në kodrën e trimave, objektin në qendër qytetit, objektin qendër qytetit i rënum, pa plan regulativ, mas thoni së është e vërtetë e plot, e dini e shumë mirë, edhe jo vetëm këto, ka dhe plot tjera, keni pru këto regulore për kushte, për objektet përkashme, keni dhonë leje ndërtimi për balë, gjykatës atje 100% me podrom, edhe me ndërtim. Mas, jo, unë e këmë lëmë. Nuk është e vërtetë. Prandaj, merni, unë të alo, të alo. Nuk është e vërtet në podrom, nuk është e vërtet. Shqe qaj e në shkali kështë në objektin. Shqe qaj e në objektin. Nuk është e vërtet. Shqe qaj e në objektin. Mos i thuj, nuk është e vërtet. Shumë e vërtet. Nuk është e vërtet. Shumë e vërtet. Bashkë kemi më dalë dhe vërtet. Objektin, 100%. Me kamera, që ku jenë kamerat, shqe qaj e në. Shkani 100% podrume. Prandaj, të mbëllë atje. Se për shpifës, tregojnë. Pra ndaj, unë tjatë një interpretim, mere nëse të nevojitet, nëse së nevojitet, unë pisha që së nevojitet, unë thajmë që do është ta marrësh një interpretim tjetër. Procedohet me planet regulative sa e në fuqi. Që keni dhonë, pa kushte... Pa sa shtë ajde se interpretam religjën mas... Kushe interpretam një, ta të që ministri... Atëhere, nuk është e vërtetë sepse keni dhënë ligjë specifikisht. Shire, ligjë në parçë e nënshkruar me vule. Çfarë ne kemi? Ligji zonë, procedimin e planeve rregullative. Unë nuk e di se kush keni ligjin me kusht të mund jap në derisa bën. Ku ti? Asnjë shpirt po shpejt nuk e kanë me dhon. Mos t'ja unin Liburna Liu nuk punon në plane rregullative. Gabim e keni këtë fakon. Nuk hulet ai me vizatu planet rregullative. Se nuk e di që shikojmë që është drejtërimi ati, a ju spjegon krej, se a është drejtëri planifikimit, a i kalën të drejtëria e zhvillimit ekonomik. Po apeshe, du me thonë, jetë të doshë me nëzirë, jo marë, ku më thonë që, u hek, përboj shpandi, s'moj me qitë, sepse është kundër litëshëm, sepse ju më kini thonë që është kundër litëshëm me emru pa e bo sistematizimin në rëndëve të punës. Apo kuptan, vetë në mahirin ju kalëzën, se na kanë qunë letrën që është do të mu bo sistematizimin, pse do të me pranu, agim. Agimi e deso ka punu në atë fër vendimin, kam pas shku 4 ditë ndurë se kam pas hartu atë vendimin për sistematizimin e rendeve të punës të kalumit. Edhe, ta shemi para përfundimit procesit, unë po të tëmë që kjo rruga, që shto është rruga, ma shumë nuk mëjmë e bose së mlen ligjë, nuk du me himbur për shkakteje. Zdija pe kupten, nuk më në mështin, nuk më në mështin me bosenet të palishme, që se do mi bloku, vazhdoj mi bloku, s'kam që ka të bëj. I ki qatë vota që i ki mandatin, i ki një subjektin politik, vazhdojni mi bloku, rruga ju është kjo. Por, mos thuj s'ka bo kur që se nuk është e drejt, lira. Nuk është e drejt, i kom dru krejt dhe gjdo vendem tash e koma të kryetari komunës. Që se për ty është ma e pranush me dikush tjetër, unë e këto s'moj me pranu. Jo përshka këtemin, po përshka këtë institucionit kryetarit. Nuk mund ju me lujt me këtë institucion që shdo një jo. Që të ato bën e këto? Në mëraj, kush është për me një kush për Kundër me vjek pika të urbanizmit. Pakistani era dhe vjek kundër që të këto. Prej kërën, unojnë, dhe rrët një të
Nu, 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 nu